ishte I rapor për mua që dollat kërë jam një publik dhe një skin ashtë modhe. Momentin që dollat në skin, kisha shumë emocione dhe vetëm dritësha, po ku filloj kënga, vetëm mundosha të përqëndrosha në këngë dhe të afshi publikun. Dhe shpesoj ta këtë pëlqyer juria dhe gjithashtu dhe publikun. Tani që gara ka filluar, unë fitova sigurinë e skenës dhe shpesoj se sonte do vi më fort se që isha javën e kaluar dhe shpesoj t'ju pëlqej. Të dëgjojmë përshtypjet për Florianën, Pandi. Përveç faktit që vazhdon ajo defileja e këngëve R&B, unë personalisht do të preferoja më mirë një zgjedhje këngë pak të konsumuar, sepse I Have Nothing për hir të vërtetës është bërë dhe stërbërë në formate muzikore të këtij lloji. Kështu që më mirë një zgjedhje tjetër më veçantë dhe të gabosh më shumë se sa një zgjedhje të tillë shumë rutinë dhe të gabosh pak. Blona? Unë mendoj që ti ke qenë shumë mirë, mendoj që është një guxim shumë i madh të zgjedhësh këngë të Whitney Houston, Celine Dion dhe Mariah Carey. Tre janë këngëtarët që këngët e tyre janë të tyre dhe nuk mund t'i këndoj tjetër njëri. Whitney Houston është rritur në kishë, ka shkollën e kishës që ka kënduar çdo të diel kur ka qenë e vogël. Mendoj që ti ke një zë fantastike, ke zërin brisk, shumë të mpret, e ke me shumë dritë. Unë do thoja bravo Prishtina për guximin që ke. Bravo. Është guxim shumë i madh, Pandi, për atë lloj kënge. Kjo vajzë vogël edhe e ndrojtur në pamjet jashtme mban brenda një talent shumë të madh që neve po na nxjerr nga çdo javë. Nga pak, unë shpresoj dhe pres ajo të nxjerrë edhe më shumë, sepse e ndjej që ajo ka një potencial shumë të madh, është e re në moshë dhe duket që ka më shumë talent se gjithçka tjetër. Eksperienca do t'i vi me kohën dhe do jetë një artiste me të vërtet shumë e kompletuar. Për zgjedhjen e këngës, është një këngë shumë e vështirë, e performoj shumë bukur, pastaj nëse duhet të themi atë që tha Pandi që të vish me diçka ndryshe për të sjellë një risi, pse jo? Jam dakord. Miriam je në skuadrën tënde tani. Pas edhe një dyshim, Floriana ka një zë magjik. Ka kënduar sonte një këngë një dive botërore, të cilën jo çdo kush merr guximin ta marr përsipër dhe ta këndojë në skenë live. Floriana, unë mendoj, është e destinuar, vokali saj është i destinuar për materiale, për këngë të tilla, këngë të mëdha, këngë me peshë, këngë me shtrirje dhe këngë të cilët përcjellin shumë emocion. Faleminderit, Flori.
Një përshëndetje veçantë shkon për dy vokal koçët, Enea dhe Hatën, të cilët punojnë me orë të tëra, 12 orë në ditë me konkurrentët nga mëngjesi deri në mbrëmje. Falë punës tuaj, ne shohim këtë produkt përfundimtar gjithashtu. Floriana, unë uroj të marrë sa më shumë vota sot për nderuar Kosovën, X hapësirë Floriana dhe Floriana vazhdon garën nëse ju votoni, qëndro këtu dhe mos u largo.